një marveshje e cila ishte nënshkruar në vjetor të vitit 2017 për mbante vetë në nënshkrimin e kryeministrit. Dhe thonë, kryeministri Haradinaj, qeveria Haradinaj, kishte nënshkruar këtë marveshje për kunder të gjitha paralajmërimeve nga opozita, nga shoqëria civile, nga ekspertit të fushës, që një gjë e tillë, një kontratë e tillë nuk duhet të nënshkruhej. Sot pëndoj mjetet për arbitrajin që kompania Kontur Global ka fituar në Kosovës. Si që kemi thënë, vite më parë, ashtu edhe rezultoj. Ky projekt as ka qeni ideuar të realizohet e as ka qenë përmbajtje i dobishëm për vendin tonë. Për fatë keqë ndërprerja qeverisës sonë në pranverën e vitit 2020 dhe ardhja e një qeverie antikushtetuese, la zbrazësi për trajtuar këtë çështje dhe për të siguruar që Kosova mos kishte pasoja të tilla. Kështu siç kanë shkuar ngjarjet, krijohet bindja se asnjëherë ky projekt nuk ka pasur plan ta gjejë financimin e duhur, por është mjaftuar me idenë e një arbitrazhi të mundshëm që t'ia merr paratë Kosovës. Megjithë këto, me gjithë pasojat është shumë më mirë që i njëjti nuk është realizuar, sepse një mbrapshti e tillë nuk ka vazhduar, por ka përfunduar. Një marrëveshje, e cila ishte nënshkruar në vjetor të vitit 2017 për mbante vetë nënshkrimin e kryeministrit. Do të thonë, kryeministri Haradinaj, qeveria Haradinaj, kishte nënshkruar këtë marrëveshje për kunder të gjitha paralajmërimeve, nga opozita, nga shoqëria civile, nga ekspertit të fushës, që një gjë e tillë, një kontratë e tillë nuk duhet të nënshkruhej. Sepse që në fillim, pra edhe po të mos lëshohemi në dispozita tjera sa i përket dëmeve dhe kostos financiare dhe barrës financiare të papërballueshme që do të shkakton të përshtetarin, që në fillim, pra edhe nëse shohim klauzolen që në rast të arbitrazhit dhe në rast të procesit gjyqësor, sa shpërblehet njëra palë dhe sa tjetra, aty mund ta shohim pabarazinë dhe asimetrinë e kësaj kontrate. Domethënë në rast se dëmi do të duhet të shpaguhe Republikës Kosovës, kostoja kufizoj në 8 milion euro. Kurse në rase dëmi do të duhet të paguhe Kontur Globalit, kostoja ishte 19.7 milion euro. Pra është dy fish e gjysmë më shumë për kompaninë se sa për shtetin, pavarësisht se do të duhet të ishte i barabartë spoku. Dhe më thonë në rase të tila do të duhet të kishte simetri. Dhe më thonë vetëm kjo, mjafton me spjegu se sa e pa barabartë ishte kjo kontratë. Mos flasim pastaj për kostët dhe obligimet vjetore që ishin edhe kushtet e tjera që ishin të pafavorshme. Gjatë këtyre viteve të qeverisjes sonë, avokatura jonë shtetërore ka qenë shumë e suksesshme. Ajo çfarë kemi fituar është parafërsisht 7 fishi i kësaj shumës që duhet të paguhet për shkak të humbjes në tribunal nga një kontratë kapituluese e një qeverie të mëhershme me Kontur Global. Pra, 7 fish më shumë se kaq që humbëm, është fitoria nga rastet në arbitraz e avokaturës shtetërore. Por, çfarë të bëjmë, jemi ndodhur në një situatë ku, duke pas parasysh atë kontratë, si që tha dhe ministri Murati, kjo me gjithë atë është e keqja më e vërtetë.